الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Lezër dhe motra të nderuara, miqë dashamir kudo që jeni, ja ju drejtohemi me këtë ligjërat në të cilër dhe të flasëm mbi besimin në Allahun një. Nga se besimi përbëhet nga disa kushte, kushti i parë është besimi në të vetmin Zot, në krijuesin e gjithësisë, e pastaj i ka edhe kushtet tjera. Ne do të ndalemi sot me disa fjalë të spjegojmë se si duhet të jetë besimi jo në Allahun fuqiplot. Allahu Dhul Gjelal ka disa emra, por ata që janë më të përdorur janë Allah, Ilah edhe Rab. Këto janë emrat e ti që përdoren më shumë në Kur'an, në hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe në gjuhët e krijesave. Emni Allah është emën i cili nuk përkthehet, vetëm ashtu, si që thuhet Allah edhe ashtu mbetet. Ndërsa emni Ilah edhe emri Rab përkthehet me fjallën ton Zot. Pra, Allahu Dhul Gjelal thot, wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Nuk ka Zot tjetër përveç të vetmit Zot. Njashtu edhe fjala Rab do në të thotë Zot, ku Allahu Dhul Gjelal në ka mësu, në ka porosit të themi Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Pra hamd i bëjmë Allahut Zotit të gjithë botrave. Këtu shofim se ka dalim në mes fjales Allah edhe Rab. Elhamdulillah, hamdi, falenderimi, lutjet, adhurimi i takojnë Allahut. E pastaj në thotë se kush është ai, është Rabbul Alemin, Zoti i mbar botrave. Pra këtu e kuptojmë se ka dalim në mes fjales Allah edhe Rab. Dhe emni Allah, pra them, nuk përkthehet, që ashtu mbetet. Kurse emni Rab përkthehet në Zot, njashtu edhe emri Ilah përkthehet në Zot. Andaj, nuk i thohet Zot që tërkuj përveç Allahut. Pra ne Allahu Dhul Gjelal thot, dhe ma min ilahin illa ilahun wahid. Nuk ka zotrat të tjerë. Të gjithë zotrat e qpikur të emërtuar Zot, ato nuk meritojnë të jenë Zot. Nga se fjala Allah, do në thot, ma'bud, i adhuruar i cili meriton të adhuruat me të drejt. Dhe meriton të emërtohet Zot me të drejt Allahu Dhul Gjelal. Pra është Allahu ai i cili krijoi gjithësi, është Allahu ai i cili nuk ka fillim, nuk ka mbarim. Është Allahu ai i cili kur dashti krijoi gjithësinë e pastaj krijoi gjallësa të tjera dhe në fund e krijoi njeriu. Ajo që ne duhet ta kuptojmë se besimi në Allahu Dhul Gjelal është i patjetërsueshëm dhe është në dobinë e vetë njeriu. Allahu Dhul Gjelal e besojnë me laqet, me laiket, pra engjujt, e besojnë gjinnët dhe e besojnë njerëzit. Nga se këto tre krijesa jonë, arabisht ju thënë dhe vil ukul, ata të cilët kanë mend, kanë dituri, kanë të logikuar. Pra ndaj janë të obliguara të besojnë Allahun dhe të adhurojnë Allahun dhe të mos e kundërshtojnë Allahun.
Pra Allahu Dhul Gjelal është betuar në një sure të shkurt e cila e ka emrin Suretul Asri, surja e kohës, në të cilën Allahu Dhul Gjelal është betuar, në këtë kapitull është betuar dhe ka thonë Wal Asri, betohem në kohën. Këtu duhet ta spjegojmë dhe ta dimë se Allahu Dhul Gjelal ka të drejtë dhe ajo është që ka të drejtë absolute të bënë çdo don ai. Prandaj ai betohet në kohën, betohet në ditën, në agimin, në mëngjesin, në natën, në ditën, në diellin, në hënën, ai betohet dhe ka të drejtë, kurse neve ne ka kufizu betimin dhe ne nuk lejohet të betohemi në gjëra tjera përveç se në emrin e Krijuesit. Nëse duam të bëjmë të betohemi, mund të themi wallahi, billahi ose tallahi. Këto tre forma të betimit na lejohet neve, por ndryshe në gjëra tjera nuk na lejohet. Nuk lejohet të themi pasha Kur'anin, pasha Ramazanin, jo, vetëm pasha Allahun. Pra në emën të Allahut ne mund të betohemi. Prandaj Allahu Dhul Gjelal është betuar në kohën, nga se koha e ka vlerën e vet, nga se vet njeriu është kohë. Njeriu është kohë, është ditë, javë, muaj, vite dhe kështu përfundon. Çdo krijesë e ka kohën e vet të caktuar. Çdo krijesë ka fillimin edhe mbarimin. I pa fillim dhe pa mbarim është vetëm Allahu Dhul Gjelal dhe nga cilësitë e tij është janë El Kidem wel Beka. Kidem do të thotë pa fillim, Beka do të thotë pa mbarim. Ai që nuk ka as fillim, as mbarim është vetë Allahu Dhul Gjelal. Kurse gjithësia dhe gjithë gjallësat, krijesat çka ka, të gjitha e kanë fillimin e vet dhe e kanë mbarimin e vet. Pra, besimi besimtarit, besimi muslimanit, besimi ehli iman, që quhen besim drejt, ne themi besimtar, por më e mirë është të themi besim drejt, se besimtar llogariten shumë njerëz, thonë jam besimtar, mirë po. Muslimani është besim drejt, i cili beson Allahun ashtu siç e ka mësu Allahu Dhul Gjelal dhe si që ja ka spjegu besimin në Allahun fuqiplot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj, duhet të dim se besimi apo imani ndahet në tre pjesë apo është tre kategori. Besimi ndahet në tre kategori. Numër një, ma kvalitative, ma e duhur është besimi cili mban emnin imani hakiki. Imani i vërtet, pra besimi i vërtet. E cili është ai besimi i vërtet? Besimi i vërtet është besimi ati personi i cili e ka besu Allahun Dhul Gjelal, i ka pranu obligimet, urdhrat e Allahun Dhul Gjelal dhe i zbaton, i ka pranu ndalimet që Allahun Dhul Gjelal ja ka ndaluar, ai tërhiqet, distancohet, largohet, abstenon nga të ndaluarat me bindje të thellë, sa që sikur ti thuhet që nuk ndodh një gjë e tillë, po e bim si shembull. Besimi vërtet, imani hakiki është imani, besimi i njeriut, individit, qoftë mashkull apo femër, ai besim të cilit sikur ti thuhet se ki Islami s'paska qenë fe e vërtet. Neve deri tash na kanë folë me të madhe se ka një Zot. Na kanë folë se Zoti e ka kriju gjithësinë. Ne kanë thonë se ka pejgamber, ne kanë thonë se Allahu ka fol me pejgamberet, ne kanë thonë se Kurani është fjala Allahut. Jemi mësuar se namazi është obligim, se agjërimi është obligim, se alkoholi është haram, se kjo është haram, po këto gjëra nuk kishin pas bazë. Këto ishin konë thonje të njerëzive dhe kanë ardhur në përfundim gjithë dietarët, shkencëtarët, musliman, ulemaja e dinit, kanë ardhur në përfundim se këto gjëra nuk shikon të vërteta. Si kur ti thuhet kështu, ai njeri që ka besimin e vërtet, ai as pak nuk luhatet. Thot, nuk është e vërtet, kjo ju çka thoni, por është e vërtet ajo që besoj unë, se Allahu është i vetmi i pashoq, Allahu ka kryu gjithësinë, Allahu ka bë farze obligime, dhe Allahu ka bë harame ndalime, dhe unë në këtë bindje, nga kjo bindje nuk lëviz. Nga kjo bindje nuk lëviz fare. Unë e vazhdoj kështu deri sa të jem gjallë. I thojnë, more zotri, gjithë bota është bindë se kjo nuk ka qenë vërtet. A i thotë, gjithë bota letë vazhdojnë punën e vetë, unë e vazhdoj në këtë që besoj. Pra e besoj Allahun
hak, e besoj si krijus, e besoj si furnizus, besoj se ka melek edhe pse nuk i shof, besoj se pejgamberi ka qenë i dërguar, besoj se Kurani është fjale Allahut, besoj se namazi mbetet fars dhe do të falem sa të jetë në gjallë, besoj se agjërimi është fars nga Allahu dhe do të agjëroj për çdo Ramazan dhe kështu nuk luhatet. Këtë iman e kanë definu ulemaja dhe kanë thonë se që ki iman është imani hakiki, kjo është imani i vërtet, i cili e shpoton njeriun nga vuajtjet, nga problemet e dynjos dhe e shpoton nga vuajtjet dhe ndëshkimet e jetës samshushme dhe ki iman njeriun e fut në xhenet. Me këtë iman njeriu e ka xhenetin të garantuar dhe nga xhehenemi është i shpëtuar. Pra kjo është imani kategoria e parë. Pastaj vjen imani istidlali. Imani istidlali do të thotë imani me argumente, me fakte. Jo kështu taklidi, se ka imani tjetër është imani taklidi, dhe shpjegoj me data. Imani istidlali është imani besimi i atyre që besojnë me fakte, me argumente. Me argumente duke fillu nga qielli i lartë, duke fillu nga vetvetja, duke fillu nga çdo send që shef, analizon, studion, dhe në fund vërteton se me të vërtet kjo gjithësi, kjo krijesë, kjo kube e lartë, si që është qielli, me yjet e bukur, me diellin shkëlqyes, me hanën ndriçues, me ndryshimin e natës dhe ditës. Allahu dhu gjelal ka thonë, inne fi khalki semawati vel ardh, wa khtilafi lejli vel nehar, le ajatin li ulil elba. Me pa dyshim se në krimin e qeve dhe në krimin e tokës dhe në ndryshimin e natës edhe ditës, rregullisht ndryshon, vjen nata, shkon nata, vjen mëngjezi, shkon dita, vjen mramja, ki ndryshim pra është një argument para ata të cilët kanë le trun të kulluar. Andaj, gjithësia është për ta studiuar, por mjeti për ta studiuar është logjika dhe të menduarit, el aklu, mendja. Andaj, medituarit është obligim të arrihet në besimin e vërtet. Dhe fakte të panumër të ka, që Allahu Dhul Gjelal thot, wa fil ardi ajatun lil mukinin, wa fi enfusikum e felatu bësirun. Edhe në tokë ka argumente, fakte, toka vjen në vjeshtë, vdes toka, toka nuk vdes, vdesin gjelbrimet, vdesin bimet, vdesin pemet, zbehen, thahen, pastaj vinë pranvera, fillon rinxhallja. Qashtu edhe njeriu lindet, rritet, plaket, vdes. Çdo gjë pra shkon në ndryshim, edhe toka, edhe njeriu, edhe gjallesat, të gjitha ndryshojnë. Ai që nuk ndryshon i vetmi është e pra Allahu Dhul Gjelal, dhe të gjitha këto janë pranë e krijuesit dhe ai bën me to sipas ligjit vetë që ai e ka kurdisur. Prandaj në to ka argumente, në bim, në lule, subhanallahu, shofish lule të ndryshme me aroma të ndryshme, pemë të ndryshme, me shije, me aroma të ndryshme. Të gjitha binë nga një tokë, të gjitha vaditen nga një ujë, të gjitha rëziten nga një diell. Megjithato janë të ndryshme. Pastaj thot Allahu Dhul Gjelal, edhe në ngjyrat e juaja, edhe në gjuhët ju që flitni ka argumente, se është Allahu Dhul Gjelal i cili njerëzit ju ka dhënë ngjyra të ndryshme, ju ka dhënë gjuhë të ndryshme, ju ka dhënë veti të ndryshme, kështu pra, të gjitha këto gjëra çojnë në bindjen se këto krijesa e ka një mjeshtër, një kurdisës i cili është vetë Allahu Dhul Gjelal. Pastaj thotë vefi enfusikum e felatu bësirun, dhe në vetën e juaj, a nuk shifni, a nuk është argument njeriu ta shef vetë vetën, ta studion vetë vetën, subhanallah, kush kemi qenë para sa viteve, s'kemi qenë hiq. Hel eta alel insani hinu mine dehri lemje kun shej e medhkura, a i kujtohet njeriu një moment, një ko që a i s'ka qenë asë, i përmendur, e pastaj është lindur, i vendos emni dhe përmendet, a e kujton njeriu se një ditë do të jetë i harruar, do të vdes dhe emni ti do të harrohet, siç u harruar emri i shumë njerëzive, pra edhe në veten e juaj keni argumente. Kjo është imani istidlali, pra që studion, mediton,
edhe në përmes të këti studimi, në përmes të këti meditimi, ki iman e ngren në imanin hakiki që përmendëm më parë. Pra në përmes të argumenteve dhe fakteve, arrin të imani hakiki, i cili nuk lëvizet, nuk luhatet, nuk dyshon, por çfar të bëhet, njëherë ka thonë La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, dhe ki iman është ai cili duhet ta posedon çdo besimtar. Pastaj vjen imani taklidi, imani i shumicës së njerëzive, imani imitativ. Iman i cili njeri, ki iman, është i atyre njerëzive që nuk studiojnë, nuk meditojnë, nuk mendojnë, nuk logjikojnë, por thjesht, kur ta pyesish pse je musliman, pa jetojnë në lagjen e muslimanëve, ose jetojnë në fshatin e muslimanëve, dhe i kam prindet musliman, dhe fare argumente nuk ka për imanin e ti. Do më thonë, iman, këti i thonë imani imitativ, taklidi, i cili nuk ka studiu, nuk ka emiditu, nuk ka logiku që ta njef krijusin Allahun Dhul Gjelal, i cili e ka kriju këtë bot nga hiqi, ka qenë i vetmi Allahun Dhul Gjelal, kur s'ka pas kur mi send. Andaj në poezinë Tahir Efendi Popovës, apo në vargjet e ti, thuhet, kur ke Zoti spat me lek as insan, toke qil as di lehan, subhanallah. Kur ke Zoti, spat me lek, as insan, toke qil as di lehan, shumë e bukur. Kur ke Zoti pra spati, as qej, as tok, as me lek, as njeri, spati kur gjo, as dil, as han, të gjitha këto i kryoj Allahu Dhul Gjelal. E kryoj botën një brum të përbashkët, toke, qeje, planete, kret ishin një brum, e pastaj Allahu Dhul Gjelal i ndajti qejt veç, i ndajti tokën veç, e boni të përshtatshme për jetë, e pregaditi sofër për gjitha krijesat, prandaj në Kur'an e ka regjistruar dhe thot, a nuk e shofin, ata që nuk besojnë, se toka e qejt ishin një brum, e pastaj i ndava, e velem jere ledhine ka tharu, e nëse ma wati vel erda kane ta retkan, fe fetak na ahuma, a nuk e logjikojnë, a nuk studiojnë, pra përsëri duhet studiu, përsëri duhet logjiku, përsëri këtë trunin që Allahu na ka dhuru, duhet përdorur, me këtë duhet mendu, edhe vetë Kurani na tregon se qiejt edhe toka edhe planet të gjitha kanë qenë një brumë, fe fetak na huma, pastaj ne i ndajtëm. Ndarje apo shkëputje me përsos shmëri, me seriozitet dhe me përsos shmëri që, subhanallah, si kur dillin të kishlon Allahu Dhul Gjelal me santimeter ma poshtë, toka ishte shkrinjë. Si kur të kishlon më naltë, me pak më naltë se sa është, toka ishte ngrinjë. Edhe s'do kishte pas mundësi të jeton kush në sipërfaqen e tokës, se do t'ishtë toka o e shkrime o e ngrime. Por toka, elhamdulillah, as nuk shkrihet, as nuk ngrihet. Pse? Se Allahu Dhul Gjelal e ka caktu ati ku e ka vendin. Wa kullun fi felekin jesbahun, dhe të gjitha që ka në kosmos, adje në planetet e yjet, të cilat të gjitha lëvizin, edhe ato lëvizin me precizitet të kurdisura, subhanallah, ato e kanë atë urdhërusin e vetë, ata që i ka kurdisur se si duhet të lëvizin dhe kur të mos goditen me zvete. Në atë shpejtësi që lëvizin, por nuk goditen me zvete. Pse? Ashtu i ka kriju me precizitet Allahu Dhul Gjelal në mënyrë të mrekullueshme. Pra këto mendime, kush duhet t'i bëj këto mendime, kush duhet të merret me këto studime? Njeriu të cilit Allahu Dhul Gjelal i ka dhonë trun, i ka dhuru akl, ment i ka dhonë, dhe nga kushtet e obligimit me adhurimet që na i ka bo Allahu Dhul Gjelal obligim, si që është besimi, namazi, agjerimi, e kështu me radhë, kushti i parë është el aklu, me qenë njeriu i menqë, me pas ment, me ditë me dalu, se ai që nuk ka ment, nuk ka obligim as namazin, as agjerimin, pra kush e ka obligim, i menquri. Ai që mohon dhe nuk falet, ai nuk i ka ment tamam sa duhet, që nuk e kupton se Allahu Dhul Gjelal ja ka bo obligim këto ibadete, apo këto adhurime, dhe
Këto i kuptojmë pra në përmes të trunit, në përmes të logikuarit. Me gjitha to, Allahu Dhul Gjelal nuk e kalon njeriun që vetëm me trunin e vetë se ka gjasat të gabon. Vetëm me trunin e vetë do të mundohet, por në fund do të gabon se nuk do të mund të gjenjë të vërtetën ashtu si duhet. Prandaj, truni, logika të medituarit është për të studiu gjithësi, por si duhet të beson Allahun, kush është Allahu, kush do të njoftoj me Zotin, mund të gabon si që ka gabu, për shemë filozofi i njohur, Aristoteli, ka qenë filozofi shtuar, a i ka ardhë në përfundim se kjo gjithësi e ka një krijus, vetë, me logikën e vetë, duke studiu, ka ardhë në përfundim se kjo gjithësi, ki njeri, këto gjallesa, këto krijesa, kjo krijes gigante, kje dilni, hana, yjet, subhanallah, ka thonë, kjo krijes, kjo gjithësi e ka një mjeshtër, e ka një zot vetë, një krijus, po ku ka qenë disfata? Ka thonë, ai zoti, krijusi, është aq i lartë, është aq i madhë, që nuk merret me punët e njerëzive. Çka bëjmë ne nuk merret ai, të jenë punë të vogla tonë, as që i din, këtu është disfata. Zoti ekziston, por nuk merret me punë tonë. Kurse Allahu Dhul Gjelal thot, wa ja alemu ma tu esvisu bihi nefsu. Allahu e din edhe çka ju përshpërit shpirti juaj, nefsi juaj, truni juaj, çka mendon. Mendojnë ju, a e din hirë pa e shpret, duke mos e thonë, a e din. Pra, jo që a i din vepra tonë, jo që a i ndëgjon fjallë tonë, por a i din edhe mendimet tonë. E për me artë të ki besim, atëherë Allahu Dhul Gjelal, çka ka bo? Ka zbrit Kur'an, ka zbrit libra qjellor, e pastaj në fund i ka vullos me Kur'anin e madhrishëm. Ka dërgu pejgamber, udhërfis, mësus të umeteve të popujve, pra Allahu Dhul Gjelal e ka ndihmu njeriun për të artë tek besimi i vërtet, te imani hakiki, e ka pajisur, e ka ndihmu me të dërguar, me pejgambert, dhe me shpalje, pra me libra qiellor. Për të artë tek besimi në Zotin se ekziston, mund të vijë njeriu me meditim, me logjikë, kështu me studim. Mirë po, për të njohë Zotin ashtu si duhet, për të gjithë rrugën e vërtet, atëherë Allahu Dhul Gjelal e ka ndihmu njeriun me të dërguar libra të shpalura dhe pejgamber të shpalur. Dhe ma min ummetin illa khala fiha nadhir, dhe Allahu Dhul Gjelal në Kur'an e ka regjistru dhe ka thonë, nuk ka patur një popull që Allahu të mos i dërgon një thirës, pra një të dërguar, një pejgamber, një mësus, një si hariqus për të mirat dhe një tërgjus për të këqijat. Në të tregu rrugën e vërtet, pra nuk e kalon njeriun vetëm me trunin e vetë, por e ka pajis me libra qjellor dhe me të dërguar. Andaj, besimi në libra qjellor dhe besimi në të dërguarit e Allahut është një kusht prej kushteve të besimit. Për të gjitha, inshallah, në të ardhmen dhe të flasim për kushtet e besimit të cilat përfshihen në amen të billah. Ne, si fmi e kemi mësu dhe fmive tonë duhet të vamësojmë Amen tu billah, që do në thot e besoj Allahun, wa malaikatihi, i besoj e ngjujt, me laqet që Allahu i ka kriju, wa kutubihi, i besoj librat e shpallura, wa rusulihi, i besoj dhe të dërguarit, wa bil kaderi khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala, e besoj se jeta ime është e përcaktuar, dhe gjithë jeta ime është e kurdisur dhe Allahu e ka caktuar, kur më ka kriju, kur dhe të kaluj nga kjo botë, me çfarë do të furnizohem, si do të jetoj, ai e ka përcaktuar, pastaj mua më ka porositur që ta kërkoj riskun tim prej halalit, shëndetin tim ta shfrytëzoj në vepra të mira, të gjitha gjymtyrët që mi ka fal, ti shfrytëzoj në të mirë, të mos i shfrytëzoj në të keq, pra kaderi është temë në vete dhe para to do të flitet dhe në fund wal ba'thu ba'del mauti haq. Edhe ringjallja pas vdekjes është e vërtetë. Pra këto janë kushtet e besimit. Një prej këtyre, nëse dikujt i mungon, një kusht prej këtyre e mohon, një kusht prej këtyre nuk e pranon, a njëri del nga radhët e besimtarve. Për me qenë besimtar i vërtet, për me qenë besim drejt, dhe për me qenë besimi i ti, pasaporti apo viza, e cilët do të kaloj
nga ure gjehnemit për në gjennet, dhe ta shpëtoj nga gjehnemi për në gjennet, pra është besimi i plot, duke fillu prej amen tu bila, e besoj Allahun. Pra besimin e Allahun është kushti i parë, besimin e Allahun është viza e parë e shpëtimit, pra ndë Allahu Gjellal në Koran në kaftu dhe ka thonë, ja e juhelledhine amenu, aminu bila, o ju që keni besuar, besoni në Allah. Pra besoni Allahun, kryusin, ju që keni besuar, që do në të thotë, pastronje besimin e juaj nga beturinat e shirkut, idhujtaris, nga beturinat e bidateve, besoni në Allahun, ashtu si që ka mësu vetë Allahu Gjellal. Pra thamë, elhamdulillah, që Allahu në ka kriju, edhe fatmirësisht që ne jemi lindur nga prind, gjysh edhe stërgjysh, besimtar, musliman, ne kanë mësu shahadetin, ne kanë mësu dëshmin e besimit, qelsin e shpëtimit, ajo është La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, nuk ka zot tjetër pos Allahu. La ilaha, pra nuk ka zot, illallah pos Allahu. Muhammedu Rasulullah, Muhammed është i dërguar i ti. Pra ndi Allahu Dhul Gjelal në ka porosit në Kur'an dhe ka thonë, fa'alem ennehu la ilaha illallah. Dije, mëso, bindu se nuk ka zot tjetër pos Allahu. Kjo është imperativ kuranor që Allahu në ka porosit të mësojmë. Këtu nuk thotë beso, beso ka shumajet e tjera, beso në Allahun, në të vetëmin zot. Por këtu thotë fa'alem, dije, pra mëso, ne duhet të mësojmë, duhet të studiojmë, se si ta besojmë Allahun të pashur, të vetmin Zot, pra nuk ka Zot tjetër pos Allahut, dhe nuk i thohet Zot tjetër përveç Allahut, dhe emni Allah, edhe njëherë përfundojmë, emni Allah nuk përkthehet, këto ta dim, emni Allah nuk përkthehet, mbetet qashtu, e kur themi Zoti, pra themi ose Ilah, ose Rab, e përmendëm ata në fillim, thamë, elhamdu lilla, hamdi i takon Allahut. Edhe ne nuk kemi fjalor, nuk kemi fjal që ti përkthejmë disa thonje, po disa emra, ti përkthejmë në gjuhën tonë, për fatë keqë. Ne nuk kemi fjal që ta përkthejmë fjalën hamd. Fjala hamd nuk është falenderim. Fjala hamd nuk është falenderim. Kjo mbetet hamd. E që fardon të thotë hamd? Pra, me besu Allahun, me adhuru Allahun, me ndëgju Allahun, me respektu Allahun, me falenderu, edhe falenderim do t'i themi, por falenderimi në gjuhën arabe quhet shukrun, e shukru lilla. Allahu Dhul Gjelal në ka thonë në Kur'an, fedhkuruni edhkurukum, më përmendni mua, t'ju përmendi unë juve, dhe shkuru li dhe më falenderoni mu, pra shukr më falenderoni mu, vë shkuruli, pra më falenderoni mu. Pra fjala falenderim është shukër në arabisht, ndërsa fjala hamd nuk përkthehet, siç nuk përkthehet fjala Allah, me emni Allah mbetet Allah, edhe fjala hamd mbetet hamd. Pra ndaj thot Allahu Dhul Gjelal, elhamdu lilla, hamdi i takon vetëm Allahut. Pra ndaj, kur në bon dikush në një të mirë, ne i themi arabisht i thot shukran, ne i themi falenderit, ta më mështë. Da është të shukren, aj arabi thot shukren, ne shqiptarët themi falenderit. Pra, përkthimi shukren është falenderit. Pra ndaj thot Allahu Dhul Gjelal, elhamdu lilla, hamdi takon vetëm Allahut. Nuk i thohet njeriut, nuk i thohet njeriut, hamden leke, si që i tham shukren. Kur ta bon një të mirë, i thua shukren, pra falenderit. Po, a i thohet hamden, ja. Hamden nuk i thohet tjetër kujt përveç Allahut, prandaj thot elhamdu lillahi rabbil alamin. Hamdi i takon vetëm Allahut, Zotit të gjithë botrave. Kjo pra është fjala e parë dhe çelësi i parë i mbar Kurani i Kerimit. Kur ta çelim Musafin, kur ta çelim Kur'anin, Bismillahirrahmanirrahim, elhamdu lillahi rabbil alamin. Fillon pra Kurani me këtë sure, fillon Kurani me këtë thanje, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, e cila quhet Suretul Fatiha, qelsi, pra është qelsi i Kuranit, është qelsi i shpëtimit, është qelsi i namazit, është tylla e namazit, sa që në namaz
në çdo recat lexohet suratul Fatiha dhe askujt nuk i bëhet monoton që të thotë ndonjëherë pse kjo Fatihan. Ne të gjithë jemi musliman, elhamdulillah falim namaz. Në recatin e parë atë për shembull e lexojmë elem tare kef e fala rabbuka bi ashabil fil. Në recatin e ditë e lexojmë li ilafi quraish ose e lexojmë inna taina, e lexojmë kul huwallah. Nëse i përsëritim këto disure ose imami i përsërit këto disure disa herë, themi ai vetë që këto dija. Çdo namaz dhe në çdo namaz përsëritet suretul Fatiha, elhamdulillahi rabbil alamin, asnjëherë nuk na bëhet monoton. Kjo është mrekullia e Kur'anit Kerimit, kjo është madhështia e fjales Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Hamdi i takon Allahut, Zotrit të gjithë botrave. Pra ne e kem për obligim së pari të besojmë Allahun Dhul Gjelal, ashtu aj si ne ka mësu. Ti mësojmë emrat e Allahun Dhul Gjelal, ashtu si që aj ne ka sugjeru. Allahun Dhul Gjelal ka shumë emra, por këto tre emrat janë më të përdorur dhe ne e bëm dallimin në mes emrit Allah dhe Ilah dhe Rab. Pra Allah betet Allah, Ilah dhe Rab është Zot. Pra Elhamdulillahi Rabbil Alemin, hamdi i takon Allahut, Zotit të gjithë botrave. Është Zoti ai i cili ka kriju të gjithë botrat, është Zoti ai i cili ka kriju gjithësinë, është Allahu ai i cili ka kriju mua dhe ti, ka kriju mbar njerëzin, është Allahu i cili na ka shpjeguar se si duhet ta besojmë, është Allahu ai i cili na ka shpjeguar cila është e dobishme dhe duhet ta zbatojmë, cila është e dëmshme dhe duhet të shmangemi, të largohemi dhe na ka trasur rrugën elhamdulillah me në Kur'an dhe nëpërmes të haditheve të dërguarit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj fjala e parë dhe fundit e jona është Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdi dhe falenderimi takon vetëm Zot të pashoq, Zotit të gjithë botrave, ai i cili nga të mirat që na ka dhuru, më të mirën që na ka dhuru. Ai na ka dhuru të mira të panumërta dhe thot: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Nëse mundohni ti numëroni të mirat, një të mirë nga të mirat e Allahut Xhallal, një prej tyre nuk mund ta numëroni. A mund ta numrojmë, a mund ta dim ne prej kur jemi kriju, ose brenda 24 orëve, sa herë kemi marrë frymë? A mund ta numrojmë frymëmarrjen tonë, nimeti më i madh pas imanit? Kurse dhuntia kryesore, kurora e të gjithë të mirave është ajo që Allahu Dhul Gjelal në Islam na ka udhëzuar, ajo që Allahu Dhul Gjelal në këtë din na ka drejtuar. Pra kjo është mirësia, nimeti më i madh i Allahu Dhul Gjelal. Prandaj Allahu Dhul Gjelal thot: "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith." Mirësit, dhuntit, begatit e Allahu Dhul Gjelal përmendi, se kur ti përmendni mirësit e Allahu Dhul Gjelal e falenderoni kryusin e gjithësis, prandaj ne themi Elhamdulillahi Rabbil Alamin, pra wa akhiru da'wana en Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu ala sayyidina sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu na bashkoft në ligjëratat e radhës që me të cilat do të mundohemi të spjegojmë kushtet e besimit. Na e fillojmë me besimin në të vetmin Zot, do të vazhdojmë edhe një ligjërat tjetër përsëri me cilësit e Allahu Dhul Gjelal, e pastaj me kushtet tjera të besimit. Allahu na forcoft besimin ton, pasi jemi lindë musliman, na mundsoft të jetojmë si musliman dhe t'ja dorëzojmë shpirtin Allahut me iman, dhe të na shpëton nga çdo vështirësi e kësaj bote dhe ahiretit, dhe të na bashkon në xhennetul firdaus. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira Allahut qoftë mbi të gjithë ju.